2-0. Përmendi Le Penin. Nga ana formale, atë që në Francë neve nuk e duruam dot te Macroni, dhe hoqitor Macroni, është ajo shprehje e pamshme, nuk mund ketë demokraci kundra ndaj kundërshtarëve demokracisë. Këti gabimi, këti kursi e i vetohen në Shqipëri. Është si është Berisha, a edhe i ka drejt për një loj demokratike. Në Francë, u mundua Macroni, ta me një note edhe Zemurin, edhe Le Penin me arsye juridike, hoqidor, se do kështë popull në rrugë. Me Berishën sot duhet të kemi kujdes tek paqja sociale. Mos i jepet Berishës argument të bëjë trazira. Dhe sot amerikanët, Rama, po japin Berishës argumenta për bërë trazira. Me shumë të drejtë Berisha nesër mund të shkoj dhe të manifestoj se po i vjedhin partinë. Ky kurs duhet evitohet. Ne si gazetar, këtë kemi synim. Ti hapim sy të popullit. Zoti Burri, nuk them që Berisha është demokrat. Nuk them që Berisha është i kulluar. E gatron, duket. Respektoni gan se medikamenti, ilaçi del dhe më i rëndë se sëmundja. Mos ta manjerojmë Berishën në mënyrë të padrejtë. Të shkoj deri në fund, Berisha, ta marr partinë, i takon ai partisë dhe tregoj që i takon ai partisë. Do ta ndajmë këtë koncept ose po, vetëm diçka se amerikanët nuk thon Berisha mos kandido, i thon demokratëve ky është për ne është në gradë, ju bëni çto doni pastaj. Tani ata kanë të drejtën e opinionit. Jo, amerikanët do në lojë sot në Libe. Ul me amerikanët kundër dhe fitoi orë përballë në lojë. Imagjinoni si fajoni, po dëgjoni? Po. Ora fitoi kundër vetes për bursën në bashkë ishte Berisha, ai ishte Berisha. Ai do populli blu, ai do një pjesë, respektoi te Amerikë. Pra, lëreni demokracinë. Edhe Trumpi di respekton tot burimi për ndryshën, vetëm diçka. Këtë trazira sociale. Ti vazhdon puna. Demokracia trazira ka për pas. Kujdesni me trazirat në Shqipëri dhe amerikanët do jenë përgjegjës. Lëreni Berishën të shkojë në fund procesit. Të them.